Do të anisë si fillim nga surpriza juaj me gjuhën e Ramës. Mua nuk më surprizoj as pak, për qenë korrekt. Nuk më habit që Rama ra në gjuhën e urave të zeza të një qyteti si Tirana, boll të ndotur. Do surprizohesha nga e kundërta, në fakt. U surprizova që Rama shkoi në parlament, pas nuk di se sa muajsh. Se do nivel teatri, më valla, kur do ta bëj? Një sekond, Poli. Është nga ata kryeministra që nuk ka pikën e respektit për parlamentin, është i vetmi në rajon që nuk shkon në parlament për muaj e muaj të tërë. Na asnjë nuk ndodh as në Malzi, as në Kosovë, as në Maqedoni. Në qeveris? Pra, më shumë i kam tjetër histori mbretë e qeverisë flas në parlament. Dhe qeveria është për të dhënë llogari në parlament, kryeministri ynë nuk e respekton këtë lloj parimi. Sigurisht që Rama mendon që parlamenti është i panevojshëm. Në dëshirën e tij nuk është që në Shqipëri të jetë një republikë parlamentare. Edi Rama do që Shqipëria të jetë një republikë presidenciale. Edi Rama e do Shqipërinë modelin e Serbisë ose të Turqisë ose të Rusisë, ku Rama të jetë një Putin, një Erdogan, një Vučić, modele të ngjashme. Sigurisht që ajo që më shqetëson mua është që Ramën e tërheqi diçka që është shumë e rrezikshme, që është gjuha e 97-s. Rikthehet tek një nga ditët më të zeza të Shqipërisë. Po, thudem me gjeja ja. Dhe duke e sjell Shqipërinë. Me që je këtu. Po, në 97-ën për Partia Demokratike ka marrë 336 mijë për gjithë televizionistët e mbase memoria. Po, nuk është rezultati i zgjedhjeve. Mua nuk më shqetëson rezultati i zgjedhjeve në 97-ën. Po doja, shiko. Ditë më të keqe ka 5000 votë për të. Vetëm ta lexoj, të lutem, më jep të kërkoj 2 sekonda nga koha. Në 97-ën ka marrë 336.167 vota dhe 25 mandate për balë 690.003 votave dhe 101 mandateve të Partisë Socialiste. Kjo për gjithë publikun që në base e ka harruar 97-ën. Shiko, më shqetëson më shumë Shqipëria se PD-ja. Po. Ta them këshu, ti jesh e sigur për këtë pjesë. Tani, sa e gjasa që të shkojnë në të rezultat këtë... Po, nëse Shqipëria shkojnë në 97-ën, letë shuhet PD-ja me PS-ën bashkë. Halli është që Shqipëria të mos shkojnë në 97-ën. Jo, jo për situatën dhe për gjendje, po pra, nëse Partia Demokratike shkon ato shifra, një sekond, duke më krahasuar, po pse nuk bëri një paralelizëm tjetër Edi Rama? Pse nuk thotë Edi Rama për shembull që ju do merrni mandat ai sa mori PS-ja 92-shin? Pse nuk e thotë Edi Rama këtë? Pse Edi Rama thotë se gishte nga vetja ai kur ka shumë mirë. Po pra, po pse shkon tek ditët më të zeza të Shqipërisë? Ky është një problem tjetër. Çështja është që unë dëgjova Ramën sot që nuk dha fare llogari për një nga skandalet e mbetjeve toksike. Nuk dha llogari që drejtorët e policisë i emrojnë organizatat kriminale, po të vesh në dy burgje të Shqipërisë, në Durrës dhe në Fier, gjenë mjaftushëm nga shokët e Edi Ramës, shokët e Taulant Ballës, shokët e Erjon Veliajt, shokët e këtij lloj kontingjenti, i kam takuar dhe unë disa, se i kam frekuentuar këto dy burgje. Po ti ke dashur. Po sigurisht që kam shkuar, kam takuar dhe unë miq të mi dhe nuk është e vështirë të shkosh të gjesh nga këta lloj kontingjentesh. Ka një shtab elektoral të tërë Partia Socialiste në Fier, ka një mini shtab elektoral në Durrës, ka dhe një shtab elektoral në Dubai. Këto tre kontingjente i vendosin drejtorët e policisë, siç është rasti i drejtorit të policisë Shkodrës, që ka bërë një reagim që ishte më shumë ishte një autogol për ta një reagim. Po zoti Braçë sot e sqaroi që ai ka qenë me skajin, po pra, s'ka rëndësi, ja po shpjegoj tek Marcela Ruston që do të thotë ekziston gjëja, ekziston, po problemi. Po fal pak. Kjo lajmi. Njëra nuk përjashton tjetrën. Nëse themi që ky njeriu është kërkuar të emërohet drejtor ditën e hënë dhe ky njeriu emërohet sot që është ditë e enjte, fakti është fakt. Pra ky njeriu është emëruar drejtor. Dhe e fundit për ta ndjes krah se e përfundova, ajo që më shqetëson mua më shumë nga gjithë qasja që ka Edi Rama, nuk është çështja që Rama kthehet në një gjuhë që nëse do ta përdorja unë në rrugë, ju garantoj që policia më i parë do më shikonte, do më çonte në psikiatri. Nëse unë do përdore atë lloj gjuhe, policia më i parë do më referonte. Cikatrinë e përdori sot Zoti Rama dhe tha që janë disa. Po pra. Pas çështja është që Rama ka humbur qetësinë. Pyetja është pse ka humbur Rama qetësinë? Sepse Rama kuptoi ditën e djeshme nga shkuarja e Berishës në Spak, kuptoi që njerëzit nuk e kanë braktisur Berishën.